Aty e ke venin. Rri këtu me mua. Jo, nuk e ka venin, do të shkoj pastroj. Sepse ti edhe një shembull tjetër që di të pastrojsh banjon e pastrove Patjetër, super. patjetër, do edhe ta the, ndihmoj, Banjo, duhet patjetër, do ta pastrohet ndihmoj. shumë në formë. Kaq, Patjetër, mbaroi. ore do ta ndihmoj. Po s'ka për ta vet, pastru, o tan. Po ti ke për ta Atë e ke ti në dorë, pastru. dëgjoj. Jo, po ta them. S'kam Sepse- drejtë me ta Po ta thonë. them dhe ty. Ah, këtu po. Patjetër ti ke për ta pastru. Po s'kam për ta siç pastru. çdo- Okej, ti do me thonë rrin dhe te zhuli. E ha, Ti- o guys, Po. qafsh Po. mo, a e bëni të bisedën pak Po. më andej? Se erdha me nisë me vete. Po shikoja Tane. punët, ja bëri ky filloi kështu. Jo, Okej, s'ta thash ty, okej, unë e thash okej. aty. O Miri, të lutem, a mund ta vazhdosh bisedën pak më andej? Ja. Po, mund t'ikësh nga veni jonë i punës për shembull. Hajde mirë. Ose Po pse ka xheloz vëlla, se s'e E, marr vesh. O Ti mirë, ti më gjete këtu. o mirë, jo, jo, Unë gjeta vend këtu, punës ti vet erdhe ai. këtu ore mik. Po, ai isha këtu. Ti gjeta unë Ai isha Mirë këtu. ishte këtu. Ti, po është vend punës vet, po Unë vlla. erdha si ishte. Po letri më. Po pra, po kur thot tjetri dil nga vendi punës se du me palos, Po. ti do dalësh. Jo, Po ti po ti do dalësh? Je duke bërë Direkt, bezdis. qika unë pra. Hajde mirë. Po ti ik herë. Jo, nuk dal unë Greta. Mirë, po pse po është i As ti bezdisshëm? s'më prezantot nga këtu, as ky, as kjo, as kush. Ore, po që ta pse po dish. është i bezdisshëm, për çfarë shkaku? Je je një lider pa autoritet. Urdhra. Autoritet para leadership. Sepse Ç'kemi goca? i kam pastruar gjithë ato gjëra, kam marrë Kam aty qef. ato shqipe edhe bëj punën Bezdis se do ndëshkohesh ti. Për punën Absolutisht që ke po. nesër, nesër do e bëjmë bashkë. Ë, Do lajm banjon bashkë, edhe dhe tregoj.